Dashunia, poezi nga Hilmosi. Qa zemrën teme kështu sot, peshe ka qumun? Pse sot qetësi, nuk kanë këto mente mija? Qmos kur, pse mare po më gjanë djelë nija? E zemra, herë është ngzim, e herë e hutushme. Po e di mjaftë mirë, se jam të e provumun. Në zemër teme në ry, ashtë dashnia. E në menën teme silët fantazia, të mlanë, në dyshim, e nga njëherë të gëzumun. Unë ka shtë flakt, se pata kur kujtumun. E di isha dë vogël krejt, si ku shkëndia, që veç një qast flakron, së shpejti prap mu shumun. Po, tash po e njej, se po ma nje fuqia, që në trupin tem gjithë një vjen të unë në rumun, po e di se që ashtë ajo, ashtë bukuria.